Vai, acho-te animado real. Sim, acho-te fake. Kan hedh një person që kanë kap, e keni hedh si material, kanë kap në park një person, këta janë lajme false, adin, nuk mundet për me kënë di që e vërtet, se aja është njëri imi, a i ka qenë të përqafu njëri në që e njef, a këtën, ka jetu një shpi me ata që ka kënë të puthë fmin, edhe njerëzit bajnë video, thjesht kanë qenë disa indian aty, i kanë ba videon, e kanë raportu në polici se është adin pedofil. Kjo është një informacion shumë falsa, e kupten? Si mundet për me kënë kjo mu shrujtë në këtë dhoj mënyrët? A e të kuptu, nuk është e vërtet, se janë fakte, janë dëshmitarë që kanë qenë atë njofin. Aja kanë të këtu prej punët, kanal të parë ku ka hasë njerëzit që i njef, i ka puthë respektu, por njerëzit presin momentin për me ba një lajmë të tjela, kupton? Për ta ka njëse dhe ty, unë e kuptoja gjanë se ti ke hilë se ta ka njëse prej këtu. Për njerëzit që kanë marrë pjesë aty, e kanë pa në atë dhoj aspektit që i ka gacmu fëmin, po adin, i ka njofë, nuk kanë se janë njerëzit tonë e që ka puth, thjesht kanë nëllë disa indian aty edhe nëse, adin, marrë i filmi, adin, nuk keqa i me ban lajma, kupton? Kjo ka ndodhur dje, a kupton, ka ndodhur dje te parku, janë njerëzit e huj, janë njerëz, janë anglez, janë të huj aty që ka ndodhur dhe janë, fëmi aty në kanë thonë qa keni me të se e njofim, adin, nuk është një atilaj. Si qështje, ashtu marrë avokati me këtë punë, ashtë mëllë dhe ja kanë dhënë proces verbalin shteti dje, thjesht atu marrë emigracioni me atë punë, për shtetin, ka thonë shteti dje, adin, policia e terenit kanë thonë që nuk kena punë me këtë lloj gjëra që nuk ka bën ai gjëra kriminale. Un jam djali i atij personi, ta kupton. Ai për momentin është në polici se do të merret avokati dhe do të nxjerrret për atë. Zotëria do flasin në momentin që do dalin për këtë vend. Ja kupton. Un do të shkoj sonte te stacioni me dëshmitarët, janë tuaj. Un sjell material sa dush se ja, mund të kem 5-6 persona që kanë qenë aty edhe është një lajm i pa vërtet. Ke marrë komente prej anglezëve, si ju kam thënë që ti bajnë, a din që me kuptua njerëzit se është diçka e pa vërtetë, o shok.